Ty a të pëlqen me shkrujt, apo vetëm me këndu? E të dyjat më pëlqejnë barabart. Barabart pëlqejnë. E qëto që i kam unë, çka janë? Ku i ke fitu ti qëto? Këto i kam fituar çdo dy javë në shkollë, sepse jam nxënës i shkëlqyeshëm. Je nxënës i shkëlqyeshëm dhe mësusja të ka dekoruar me këto, apo? Po. Tregom, çfarë ndjesie është kur shkon në shpi dhe i thu prindërve, unë sot e kom marrë këtë, unë sot e kom marrë këtë, ça të thonë prindërit? Me thojnë bravo dhe janë krenar për mua që kam marrë këto medalje. Bravo. Kush është ma afër teje me të mbështet në krejt këto andra, futboli, muzika, kursi, teknologjisë, mami apo babi? Të dytë barabart, asnjëri nuk me beson dhe nuk është krenar më pak se njëri tjetri. Të dytë janë krenar për mua. O, normal që janë shumë krenar, sepse jeni djalë shumë, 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 shumë i mirë.